Mirëmbrëma të shikuesve të nderuar, ja fillojmë programin ton Marketing Politik. Këtu në studio e kemi kryetarin e Partisë Demokratike të Filozofëve. Dhe meqense është këtu në programin ton, ne do të informojmë se çfarë me çfarë punë merret kjo parti. Së shpejti pra një të fillojmë me pikën. Së shpejti do të kemi zgjedhje parlamentare, gjusi parti e filozofëve, grek, jo grek, e filozofëve, me qëfar programi do të paraqitemi para elaboratit? Kjo është një nevoj e popullit të cilët populli e ka... Shumë bukur, bravo. E ka kërkuar me kohë që një parti, si partia jonë, të ekzistoje. Me gjitha te, jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar në cilësin e partisë tonë, e cila me seriozitet punon, dhe kjo ka qenë një dobësi, jo dobësia jonë, dobësi e partijeve tjera që se kanë pa të rrugës që të vërtet duhet të vinë më të rrugës. Edhe mu marruin calën. Po të shatë edhe përdashme të marruin calën. Pa ka babën e une, edhe mu marruin. Ora shë në koma e ke puqë një që prahë. Në koma ka babën, ma e dhe. Në koma e. Ma e dhe shë ka babën. Jërë koma një qaj, jetë. Ja kafe, ja qaj, dhe në shokë, jetë. Gjitu. Gjima që të televize i së kom. Pika të shkutë, pra që tu asëroj ma konkretisht. Edhe shkaj një babë, shëllo, lësaj me, lësaj hieshëm, lësaj hieshëm, e kom këllë. Po, dhe sa vende mendoni do të siguroni në parlament? Po, janë 140. 140 vende? A janë shumë, pa? Si, a gëbaba? No, në se kafe. Kafe, mi nësë kafe. Qaj, qaj? Oh, kafe, nësë kafe. Falem derit shumë. Pa, në gëbaba, së calë një. Po, se zbëne praviti kafe, ojnë ose? Ajde, gëbaba, mas ne kafe. E pa ma, o, se kom i gjallin, ka? Taj dish, taj dish. Hajde bëjna pak më abete dhe baba. O farë më abete, mina, ose rej më ka një krej ki kafi, ataj më abete. Dini më abetin, taj? Gjitë kanë bëhë të kafi. Gjitë kanë bëhë? Me muha ka së në shtajnë, në këtë disë, unë i di ki të gjoja. Ndër traun, baj traun, ndër unë, baj e u kiti di. Ato ka së në muha dhe në shtajnë, të shumë dhejnë dhe nisi. E në gjitë më abeti, për e ty? Ta ndosh e dosh dhe nise, dosh i dosh. Gjit dosh, së të nështë. Qeshki gjitha në calë me fogët. E, a baga baba tjetër gjitë zonës. Rej më fogët. A o baga... Ska që s'te ime? A gjitë duhet politika taj? Pa në ndohet politika a mu, pa politik së roj. A baga baba, ti burqak e ne me politik me rësh. E, për që të sajë politikin e ka? Kipë që e di? E në mbrejnë e në përjash politika? Ska? Jo, kështë ministra, kështë gjehin që dali, Po ku që parë? A të amë bërë në fajke unë në kohë stinë, se që bërë, se duhet, që duhet, farligi, ku vihet, që vihet, që vihet, që vihet, në që da vihet. Awa ga baba. A normal, no, rejna se... Po ku që parë, baba, aga baba politikës? Që parë? Pro që që janë bërë këtë firmali, këtë të shkasha, parje madhe politiqarë, rejna shtëmë. Që janë bërë politika, që në një partijësë me që një fejë. E isto, që që unë s'këpë Këto të mirë, në qëtë e shokë që kua parje ma atë, rejnë ose. Jesë gjallë kadë njësë i problemë, jesë e finë të njësë i ka problemë. Jesë, tritoj gjallë, jesë e finë të njësë i ka problemë. Po, veç një moment. Me informatë më të hëllësishme mund të para qitën në gjiro logarin ton të bankës. Konto bankës? Po, për informatë më të, veç një moment. Veç kjo është, jo, po. Të Cantonal Bank Lucern. Ja, ajne moment bi. Cantonal Bank. Vetë para qitën në gjurë dhe garin tonë në nërëm. Ongë, dretoj gjatë.